Duke marrë shkas nga bllokimi I rrugëve si pasoje stuhisë së debores që goditi vendin, si edhe përmbytjet në zonën e shkodres, lideri I opozites Lulzim Basha akuzoi kryeministrin se I ka braktisur qytetarët duke I lënë në meshire të fatit. Çfarë bëri pasi ra tërmeti? Vetëm propagandë. Çfarë bëri kur nisi pandemia? Vetëm propagandë. Çfarë bëri kur nisën përmbytjet? Vetëm propagandë. Çfarë bëri kur e gjithë Shqipëria u mbulua nga debora dhe akset kombëtare u bllokuan? U zhduk dhe vetëm propagandë. Ndërsa bëri një bilanc të qeverisjes socialiste, kryedemokrati tha se Edi Rama nuk ka mbajtur asnjë nga premtimet. Sipas Bashës, situata në Shqipëri do të ndryshojë rënjësisht sapo ai të marrë pushtetin. Premtoi 300.000 vende pune. Dhe në fakt Shqipëria është vendi sot me papunësinë më të lartë në rajon. Premtojnë kujdes shëndetësor falas për të gjithë dhe pandemia e nxori zbuluar gjendjen e shëndetësisë në kolaps total. Premtoi se do të ulte koston e jetës dhe gjithë se cili prej ush që në ndjek sot e di se kosto e jetës vetëm është rritur. Ka ardhur koha të ndryshojmë. Ka ardhur koha të largojmë Ramën dhe të punojmë për njerëzit e këtij vendi. Pasi renditi ato që I quajti dështimet e Edi Ramës, kryedemokrati shprehu bindjen se qytetarët do t'i besojnë qeverisjen më 25 prill. Me Ramën, Shqipëria ka ngecur në balt dhe ka ardhur koha që të gjithë bashku ta nxjerrim Shqipërinë nga balta. Me 25 prill, Rama do të humbë dhe Shqipëria do të fitojë.